Miqtor și ku është emisioni Debat Plus. Takohemi drejt për drejt. Është marrë edicioni i dytë i kësaj jave. Dhe normalisht për te i zhvillimeve që ndodhin në vendin ton. Zhvillim me interes të veçantë është gjithçka që fa ndodh në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Sonte kam të ftuar Zjadin Selen, është për herë të parë në studion e emisionit Debat Plus, po jo për herë të parë në Debat Plus. Më kujtohet ka kohë që kemi shkuar në Tetov për ta intervistuar Zjadin Selen, kënaqësi që të kam në studion e emisionit Debat Plus. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Faleminderit shumë Liri Mehmetaj. Në Liri Begjeti, kënaqësi që të kam në studion e emisionit Debat Plus. Faleminderit Kamberi, faleminderit, jam i nderuar që je pjesë e emisionit e panelit përhershëm në Debat Plus. Faleminderit. Zotëri Sela, a e trahtuat ju Taravarin, apo Taravari ju trahtoj ju? Më tepër është kjo e dyta. Realisht, unë kam sa parime njëtë, basë cilave edhe funksionoj. Kështu kam funksionuar edhe kur kam punuar në profesionin tim, kështu kam funksionuar edhe kur jam kyçur në politikë. Natyrisht që politika duhet ketë pas vete edhe traditën e asaj që ka jemi dhe mos e harrojmë. Unë funksionoj mbas fjalës dhënë. Gjykoj se qenia njerëzore ka arsye dhe fjalë me të cilët merret veshët. Unuroj që do e keni në debat edhe zotin Taravari dhe ta pyesni atë, a i ka ndalë ndonjëherë prej fjale që unë e kam thënë për para ti dhe jemi zotuar për para njeri tjetrit dhe përgjigja do tjeti jo. A unë nga ana tjetër ju them që në vazhdimësi, gjatë gjithë saj periudhe, a im ka dalë disa herë prej fjale. Elementi bazi kësaj që pëndodhë në aliancën për shqiptarët... Cilat e në herat të cilat janë ato pikërisht pikat ku ju ka dalë nga fjale? Ja, për shembull, mbi 5 herë ne kemi debatuar në lidhe me ato se cila duhet tjetë rrugtimi aliancës në këto zgjedhje dhe bashkërisht jemi dokurduar që ne duhet shkojmë vetë në zgjedhje. Dhe këtë zotim para njëri tjetrit, si dy eksponent kryesor që kemi fatin e partisë ndorë, ne kemi të konfirmuar edhe me vendim në të kryesisë qendrore të para 2 muajve ose 3 fundi i tetorit të vitit kaluar, ku Alianca për Shqiptarët në aspektin statutar të partisë të vetmin vendim valid të sjellur me konsensus nga gjithë anëtarët e kryesisë qendrore është që Alianca për Shqiptarët do garoje vetëm në zgjedhje. Dhe unë edhe sot e kësaj dite, dhe në momentin që flas, jam i këtij opsioni, sepse vlerësoj që e kam ndërtuar me shumë mund bashkë me aktivistët të subjekt politik dhe kjo është shtëpia jonë që bashkërisht e kemi ndërtuar. Megjithatë, në syt e Taravarit është që ju shkoni drejt BDI-s, nuk është që ju shkoni vetëm. Kjo është propaganda dhe kjo është ato debatët tinzare të cilët kanë pas për qëllim që ta nxin figurën tim politike. Unë mos mendoni që nuk e kam ditë gjithë saj periudhe grupet caktuara të organizuara brenda partisë nga zoti Taravari, vetëm e vetëm që nxin figurën time dhe duke u marrë me shpifje. Se gjoja Zjadin Sela do të shkoje me BDI-n, nuk e di çfarë tjetër. Të gjitha janë shpifje dhe të pavërteta. Atë që po thoja ishte kjo. Shpia nuk shitet, pra si çmi, apo. Dhe Alianca për Shqiptarët është shpia antarëve të Aliancës për Shqiptarët dhe shpia shqiptarëve. E në qoftë se jenë hallë dhe duhet të ashesish, pak të në të dim ofertë. Sot e kse dite që ne po flasim, kryetari i partijë zoti Taravari nuk ka ofertë. Me këto që, ku di unë, lobon dhe jep edhe deklarata publike se për cinë është. Dhe kemi pasën edhe një përpjekje në të cilën jemi ulur që edhe njerë hajtë të te kalojmë vetë vete në mënyrë që të arrujmë shpinë tonë, dhe insiston të me ti, dhe unë i kam thërë ma e po ofertë. A i përseri s'kishtë ofertë. Dhe sot e kësaj ditën e për studio televizive, nuk ka ofertë. E gjithë. Kështu që, unë du t'jem serios, sepse vlerësoj që pasoja që mund t'i kryojnë levizjet e pamaturat e eksponenteve politikë, naturisht që janë të mdhaja dhe për një popull të tërë. Dhe si i tillë, ne nuk duhet të rrëshqasim në aventura të cilve nuk ua dim fundin se ku na çojnë, por që realisht, në qoftë se keni parasysh dhe nuk e di sa i keni ndjekur zhvillimet në Maqedoni, ajo që ndodh sot me aliancën fatkeqësisht është paralajmëruar 3 javë më herët nga kryetari i VMRO-DPMNE-s Christian Mickovski. Ai publikisht në një intervistë të tij në një televizion nacional atje
Deklaron, mbajeni më në mirë, ju garantoj, thot. Dhe incizoni ose regjistroni të deklarat që një pjesë e madhe aleancës për shqiptare do tjetë me vëmëron dhe pjesa që do të ngele me BDI-n. E vërteta është që nga e ka pas informatë Nikola Mickovski. Kush i ka garantuar? Dhe në qofë se të gjithë ju dhe opinioni vlerësojnë kush e shpërtheu këtë debat në kokë të vetë, që pastaj u mundua që ta kamufloj veten që gjoja vetëm mendim personal është. Një kryetar partije nuk guxon në situata të tilla të japë mendime personale. Një kryetar partije nuk guxon që të bëj tifo për subjektet politike që potencialisht do t'i ketë oponent dhe kundështar politik në zgjedhjet në të cilët vijnë. Apo jo? Dhe këto lloj deklarata janë tifozllëk që bëhen për parti tjera politike. Një kryetar partije nuk del në studio televizive dhe të bëj analistin dhe të tregoj dhe të flasë për parti të cilët i ka oponent dhe dale dhe thot që kanë rritje rejtingu. Apo jo? Një kryetar partije nuk del në studio televizive dhe thot që Alianca për Shqiptare do t'i humbë zgjedhjet. Të gjithë këto element në qoftë se i bëni bashk, natyrisht që e japim përgjigjen se kush e ka tradhtu verdiktin, vullnetin dhe punën e antarit të Aleancës për Shqiptare. Vedo 23 dhe 24. Sot ju flet puqisti. Ai që i shkarkoj dy ministra, i shkarkoj plot drejtor, va prishi kontratat shumë njerëzve, se ka pas drejtore dhe ministra që më kam pyta, duhet të kunder përgjigjemi ne, se ato shkarkojnë, a duhet ne të bëjmë, kam thënë jo. Ato e njerëz tonë. Të dy ministrat, disa ditë para se të miret iniciativa, më kam pyt, a t'japim doreki. Këmë thonë, jo, zdu t'jep një doreke, du t'shof, a dë munden ato deputet për të cilët gjithë ne kemi vrapu 2020, s'kemi flit me natë tëra, kemi ba aktivitet ndryshme, i kemi bind njerëzit që t'i votojmë deputetet tonë. T'i shof, a dë munden ta shtypin sustën për shkakimin t'uj. Dhe mbrëm ranë të gjitha masë. Mbrëm ranë të gjitha maska dhe mu e gjithë kjo situatë besoni ma përkujton 2017. Po thashbe e kam thënë partinë se bëjnë as vullat, as veturat, as selia. Partinë e bëjnë njerëzit, fryma, kauza, ideali. Nuk e shifni njerëzit e busqeshur, shifni foton e një foto të atyre që janë në anën tjetër. Kredi janë të dëshprum, janë kokullur, tjeshtë. Rënd e ka jo antari, votuesi Aleancës për Shqiptarët, tjetë bashkë me BDI-n edhe thotë ky është ndryshimi. Me BDI-n vazhdojmë edhe e bëjmë ndryshimi. Nuk mundemi ta bëjmë me BDI-n ndryshimi sepse 22 vjetë BDI-a ka qenë pushtet. Mendoj se Syria e tha në fjalim shumë bukur, ne i ndihmojmë BDI-s. Për të qenë një parti, tamam parti, duhet pak të rije në opozit. Edhe besoj se prej 9 maj dhe t'ja urojmë BDI-s të qenurit në opozit. Jeni kokullur? Jeni i pabusqeshur? Po normal se e ka shkruar. Kokullur jo. Jam me plot energji për ta kthyë aleancën në rrënjët e saj. Pa element të cilët që të ngjaj aleanca me aleancë ashtu siç e ka emrin, për shqiptarët. I busqeshur jo as pak. Është shumë e vërtetë që nuk jam i busqeshur dhe nuk dija mund të jetë i busqeshur dikush nga antarët e vërtet Aleancës për Shqiptarët, kur e shohin dramën të cilën po e kalon Aleanca për Shqiptarët. Vetëm njerëzit që realizojnë qëllime mund busqeshin. Dhe a jeni ju përgjegjës? Zëri Sela, a jeni ju përgjegjës? Ju e sollët në krye të Aleancës Taravarit? Në këtë segment po. Ju e sollët? Në këtë segment po. Fajtorin kryesor që Arben Taravari sot është kryetar partije keni përpara studio. Unë. Po, këtu jam përgjegjës. Jam përgjegjës sepse kam besuar. Për këtë, po. Është shumë e vërtet. Nga në tjetër, a jam i busqeshur dhe a janë busqeshur themeluesit e Aleancës për Shqiptarët? Nuk janë. Sepse qëllimi i themeluesve të Aleancës për Shqiptarët dhe
antarësisë aliancës për shqiptarët dhe jo klandestinve që pas kanë ardhë me qëllime nuk e di çfarë, vetëm ata janë të buzëqeshur. Sepse kanë realizuar siç duket një qëllim. Qëllimi im dhe i aliancës ka qenë që aliansa të garoj ashtu e vetme në zgjedhje dhe ne unë sa po nisa të promovoj në paraqitjet e mia publike që Alianca për Shqiptarët e ka vlerën të është partia politike që ka një adut shumë të rëndësishëm në dorë me cilën do dale para qytetarëve. Ishte subjekti politik i vetëm që nga 2020 a hyni në parlament me 8 deputet dhe dilte nga parlamenti me 8 deputet. Me garancën për para qytetarëve që vota e tyre është e sigurt vetëm të Alianca për Shqiptarë. Duke pas parasysh që gjithë subjektet tjera politike hynë në parlament BDI-a me 15 dhe sot i ka 13, sepse 2 nga ato janë larguar. Lëvizja Besa me 4 dhe ka përfundu me 1. Alternativa me 4 ka përfundu me 1 e gjysë. E gjithë. Me 1 e gjysë? Libra, simbolikisht thënë, sepse Asandi e Skëndej. E gjithë. Dhe me fjalët e tjera, ne ishim garanca dhe jemi ajo alianca e vërtet që është për shqiptarët, që vota jonë nuk shkon për esapet tezgash personale. Ajo që nuk e di sa e keni vrejtur, por në Maqedoni, po ndodh një fenomen tepër i rrezikshëm për politikë bërë. Kur subjektet politike maqedonase janë të interesuar që të fraksionojnë sa më tepër përfaqësimin politik të shqiptarëve në parlament. Me fjalët e tjera, sa më tepër parti politike të përfaqësuara në parlament, me sa më pak deputet. Dhe këto deputet gjatë viteve të fundit janë shëndruar në gjithë çdo deputet kryetar partije, dhe kështu ka më gjatë tjetër... Dhe se cila parti nga një kryetar komune. Dhe s'ka mbëgjë tjetër, vetëm se veprimin politike kanë shëndruar në tezg. Për të marrë ndo një pozicion dhe ndo një funksion, dhe për të realizuar qëllime dhe interesa personale, dhe as pak për të mbrojtur një interesin e qytetarëve. Apo, para jush keni njeriun, i cili sa herë që është bë, ka marrë mandat, nuk është kthyer te populli prap pa premtim të mbajtur. Në 2016-ën, kemi dalë në zgjedhje dhe natyrisht edhe si shumë subjekte tjera politike, ne kemi pas që një nga pozicionet kryesore të shtetit i takoj shqiptarët. Dhe unë kam qenë aty në 27 prill dhe kur u zgjodh kryetari i parë i parlamentit shqiptar, i vetmi kryetar parti, dhe kam pagu të çmim. Kam rrëmtuar shqiptarve që brenda 100 ditëve dhe të bëhet ligji për përdorimin e gjuhëve. Dhe u bë. Në 2020-ën kemi premtuar që do zgjedhim problemin 3 dekadësh të shqiptarëve në Maqedoni, të cilët nuk po pajiseshin me shtetësi vetëm e vetën sepse janë shqiptarë. Dhe unë kam bllokuar parlamentin për gati 2 ose 3 muaj dhe e solla një ligj duke qenë në opozitë. Dhe janë me mira qytetarë të cilët sot e marrin në shtetësinë, janë gjyshe dhe gjyshërtan, të cilët ishin dhe janë 80 vjeç e sipër dhe nuk u jepësht e në shtetësia më arsyetimin që janë të rrezikshëm për shtetin. Imaginon. Ky problem ka marrë zgjidhje dhe janë shumë qytetarë të cilët sot e realizojnë këtë të drejtë. Me fjalët e tjera, Alianca për Shqiptarët është vlerë dhe njerëzit të cilët me të vërtet ja dinë rëndësinë, nuk mund të jenë të lumtur dhe të gëzuar. Por, natyrisht që unë kam energji, antarët e Aleancës për Shqiptarët kanë energji, periudha që pason do t'jape vërtetësinë se ku është pesha dhe fuqia e asaj që quhet Aleancë për Shqiptarët, këto të cilët dalin sot me ftyrat buzëqeshura, sepse në situata të tilla të dalish dhe të buzëqesish, nuk duhet kesh fytyrë, po duhet kesh mask. Mask? Po. Pra Taravari ka mask? Po pra, çfarë ndrysh? Apo me që qenke i lumtur dhe i buzëqeshur që si kryetar partie pa shkelur pa respektuar asnjë normë statutare. Pa mbajtur një mbledhje të kryesisë qendrore, të vish dhe të përballesh me bashkëpartiakët.
t'i rrahish mendimet dhe t'na bindish për rrugtimin që po zgjedh. Që po fshihesh përpara deklarimeve publike në Facebook dhe kur nuk përballesh me organet që i ka partia, duke u nisur nga kryesia e ngushtë, kryesia qendrore, kuvendi qendror, po mundohesh që t'i hikish përgjegjësisë, unë nuk shoh gjë tjetër dhe pa pas ofertë, vetëm se tendencë për të kontrabanduar partinë nuk e diku. A nisi fjalimin duke u quajtur, vetë quajtur puqist. Mendoni që është puqist brenda partisë? Të gjithë lëvizjet të cilët i ka bërë për një gjë të tillë flasin. Për një puq brenda partisë. Ne termin puqist dhe unë në qoftë se më keni ndjekur, nuk kam dashur ty në këto kualifikimet ku di unë tradhtar puqist e gjëra të tilla. Kualifikimet të këtilla i ka përdor vetë ai. Dhe unë prandaj po pyes, sepse nuk thashë se e keni quajtur ju. Dhe ai ka pritur vetëm një moment. Duke shkuar në parlament dhe unë jam deklaruar në një, jam përgjigjur një pyetje të gazetari dhe vetëm njëherë kam përdor fjalën puqist atë ditë dhe në mbrëmje e ka përdor këtë shprehje. Okay. Realisht ka përshkruar vetën shumë bukur. Belgzim. Po, da shta kisha një dy çështje për fillim. Njëra është një çështje që duket që nga perspektiva jashtme për ata që nuk jetojnë në Maqedoninë e Veriut dhe që nuk e njohin shumë për plasjen me disjush, shpesher kriot për shtypja që është vështirë për ta kuptuar realisht se ku është divergjencat politike dhe ashtu si që ka ndodhë shpesher në për partit të ndryshme që kanë posë përqarje, gjithë ka qenë këtë diskutim dhe thot a është kjo betej egosh apo personalitetesh apo është çështje konceptesh politike. Dhe në këtë drejtim do doja t'ju pyesja sepse duket që është një situatë pak paradoksale, s'paku nga jashtë, sepse ju jeni shquar për një opozitar, të themi shumë vjeçar në Maqedoni, edhe ndaj BDI-s, dhe tash paradoksalisht duket që kemi ardhur në një situatë që do thot duket që Zoti Taravari është ai i cili po e merr një pozitë të cilën e keni pasur ju dhe po përpiqen që faktikisht apo së spaku po duket nga jashtë që ju do thot po mbeteni pro establishmentit ta quajmë kështu edhe në këtë drejtim do doja t'ju pyesja do thot që do thot, ku është ajo ndarja ku thënë ju ka shpërfituar identitetin e Aleancës për Shqiptarët, ka lëshuar rrënjës, si thoni ju, do thot. Ku është ajo që ndodhë kjo loj shpërputhje me disë jush dhe Zotit Taravari, kur i përket kursit politik të Aleancës për Shqiptarët? Pra në këtë drejtim ju, çfarë raportit do të kishit me establishmentin e sotshëm, duke pas parasysh që edhe ju vetë keni pas bashkëpunime të ndryshme me disa qarqe të opozitës së sotshme shqiptare. Dihet që keni bashkëpunuar një herë edhe me Zotin Kasami, keni bashkëpunuar edhe me Alternativën. Prandaj në këtë drejtim, pse sipas jush do thotë Zoti Taravari po e shpërfytyron identitetin e Aleancës për Shqiptarët? Dhe e dyta që mendoj që është më rëndësi, mund të më përmisoni nëse gabon, ajo që po duket është që çdo herë më shumë kingmaker po bëhet në politikën e Maqedonisë së Veriut VMRO-ja, sepse edhe në të gjitha sondazhet duket që dominon VMRO-ja dhe çdo herë më shumë do të jetë nga VMRO-ja do të kushtzohet, themi kështu, dhe ndryshimet kushtetuese. Pra, ju si Zoti Sela, domethënë, cili është projekti juaj për Aleancë për Shqiptarët pas zgjedhjeve? Pra, e kuptuam që ju jeni në favor të pjesëmarrjes vetëm në zgjedhje. Por, a do të kishit dalë vetëm në zgjedhje edhe në këtë raport me BDI-n edhe me VMRO-n, çfarë qasje do të kishit pas zgjedhjeve parlamentare? Okay. Mirë, unë realisht të pjesa e pare e pyetjes tuaj, cilët janë ato gjërat të cilët na ndajnë ne në aspekt të strategjisë dhe linjës. Në fakt, do të ishte mirë të shpjegoheshim për shkak se publiku në Kosovë nuk është që i një mirë në dasin. Unë këtë po bëj. Po, saksisht. Unë këtë, sepse kjo ka paqartësi edhe atje. Unë
Prandaj po them që kjo më rëndësi jo, pasaj me shpjegu nësë për kuptimin politik ku e keni divergjensës. Unë realisht një pjesë ndoshta të përgjigjes ju e morët të pjesa hyrse, kur unë fola. E në qovë se unë ju theme sinceritetin më të madhë që ne nuk kemi pas divergjensa përsa kohë që sa erë jemi ullur, jemi zotuar para njeri tjetri që dëshkojmë bashkë në zjedhe. E unë nuk e kuptoj cila është divergjensa që ne duhet të kemi. Dhe kam shtirë që ta gjej përgjigjen. U mund them që pas kam qeni mashtruar gjatë gjithë saj periudhe. U mund them që ka pas një sjellje, ku di unë, një personalitet të dyfisht, një sjellje ndryshe në raport me mua dhe në bisedat që i kemi bërë bashk, si po them dy eksponentët kryesor të Aleancës për Shqiptarët, një raport tjetër në takimet që kemi pas në kryesinë e ngushtë, në të cilën ai u dheq si kryetar dhe antar tjerë janë sekretarët, nën kryetarët e partisë dhe antari kryetari i kuvendit qendror në këtë rast jam unë, apo jo? Dhe divergjencat tona nisin kur ai del dhe deklarohet publikisht se për kë është. Ktu ka një absurd shumë madh. Një kryetar a është postimi i statusit? Shkelje statutit po të partisë. Është. Si pas jush është. Po, ja po e argumentoj. Po pës. Po jo, edhe unë po e argumentoj, po t'ja përgjigje. Cila është elementi bazë për qenë antari një partije? Deklarimi. Deklarat. Pranimi i platformës dhe programit të një subjekti politik. Jo, apo, a është arsye për të arritur shkarkimin e kryetarit? Do ta shpjegoj unë në çdo aspekt dhe do t'jap shembull se si ngjan kjo. Përpara zgjedhjeve, a është e lejushme se shkelja statutare kryesore nuk është kjo, janë tjera që pasuan realisht. Mos pjesëmarrja në kuvendin qendror i ftuar në mënyrë të rregullt nga ana ime dhe përballja me strukturat partiake. Me atë që është organi më i lartë ndërmjet dy kongreseve, kjo është kelja më e rëndë. Ama kova për nuk keni mbajtur një vjet. Jo, kemi mbajt kuvendeve. A është mjedhja fundit e kuvendit me 21 janar 2022, po pys. Mledhja e fundit... Kene vojme ndje rezervë në për një qishtu me që po flasë në statut. Mledhjen e fundit e kishim këtë të shtun që kaloi, të kuvendit qëndror. Ja, pytja e më se qëfar shkelje statutare ka bërë zotit Taravari? Nuk është paraqit dhe nuk ardhë në mledhjen e kuvendit qëndror. Okay. Për të raportuar për para antarve të kuvendit qëndror. Ka shprek një vendim në publik, a në ndërkoj që se cili ka drejt për mendim personal, mos bëjmë tani si kur si jemi të informuar, për në çdo organizat politike, eksponentet kryesor partijak, nuk lejohet në situatat të këtila kur edhe mund taktizohet të deklarohen publikisht për këtë ose ato opcion. Mendimin e vetë personal se cili e ka të shendit garantuar në aleancën për shqiptarët për brenda strukturave partijake. Dhe brenda për brenda strukturave partijake, a i mund fitoj një ide e caktuar, po kjo bëhet me vot. E gjithë. Prandaj, a është kjo edhe shkelje flagrante? Një kryetar partije nuk guxon të sillet në këtë formë, sidomos në situata parazgjedhore. Kjo i bie njësoj që dalë, ku di unë, ja rrethanat këtu po e marrim, të dalë Albin Kurti dhe thotë që unë jam për Lumira Bexhiku, ose unë jam për PDK-n, ose unë jam për ndonjë subjekt tjetër politik, ambas një muaj do i kesh zgjedhje dhe duhet ta kesh kundërshtar politik. E gjithë. Do të thonë, ky është një skandal i cili ka ndodhur. Dhe realisht, asgjë që nuk kishte zgjidhje, deri në momentin që vjen dhe tregon mungesë respekti dhe organit më të lartë ndërmjet dy kongreseve i cili ka drejtën statutare që thrasen përgjithësi edhe kryetarin e partisë. Është e shënuar në statutin e partisë. Ai thirri në momentin që merr ftesë thirrë edhe për qenë absurdi akoma më i madh. Thirrë edhe kuvend paralel. Me ciltantor. Unë drejtohem. Me ciltantor. Me ciltantor thirë i kuvendi paralel. Po tani, unë nuk e di me qarë thirë, ja po e spjegoj, këta po po spjegoj. Unë bëj ftesën edhe në opinion.
Por edhe me ftesë direkte, drejtuar edhe kryetarit partisë dhe çdo antar të Kuvendit Qendror të Aleancës për Shqiptarët, dy ditë më vonë ai bën ftesë për tubim dhe mbajtjet mbledhjes të Kuvendit Qendror në Kumanov. Por çfarë u flet kjo? Ç'është ky paralelizëm që nxitet nga kreu i partisë, njeriu kryesor që duhet ruaj unitetin e partisë? Kuvendi Qendror kishte vetëm 2 pika të rendit të ditës. I thirrur, me rendite dhe informuar edhe kryetari i partisë, duke respektuar afatet të cilët i parashek statut i partisë që kuvendi i partisë thirret një javë ditë përpara zgjedhjeve, për një javë ditë përpara, duke u thënë edhe rendi i ditës. Dhe pika e parë ishte raport i kryetarit të partisë në lidhje me situatën politike. Pika e dytë ishte vendim që duhet sjell Kuvendi Qendror bazuar në vendimin e vetëm statutar që e ka partia dhe që është vendimi i fundit i kryesisë. Sa përqind e partisë ju mbështes te juve dhe sa përqind zotin Taravari në rast se ka mundësi me edit. Po flas për antarët e kryesisë që morën pjesë në atë çfarë u thirr nga ju dhe atë që u thirr nga Taravari. Për me kuptuar shikusin Kosovë. Unë nuk e dija kuptor... Se i përngjan kjo çështje e vulave, gjithçka tjetër i përngjan Partisë Demokratike në Shqipëri, ku Sali Berisha në 99. Lejoni të jem faltja përgjigje, mbaj mend. 75 në shkrime nga 141, janë numrat që jep zoti Taravari në kuvend. A ka mundësi që të jap përgjigje fillimisht, mos bëjmë zhurmusin, po të merremi vesh. Apo. Faleminderit që nga Maqedonia vjen na tregon se si nuk bëhet zhurmë. Po un po them të jap përgjigje njërit që pastaj faleminderit shumë për këtë. Mundem ti përgjigjem edhe tjetrit. E para punës, un nuk kam drejt që të rras mbledhjet kryesisë qendrore, se un e di ku e kam vendin. Un nuk jam kryetar partie që të rras mbledhjet kryesisë qendrore. Të drejtë ka kryetari i partisë. Un kam drejtën që ta thras vetëm mbledhjen e Kuvendit Qendror, gjë që e kam bërë. Ashtu si që parashek edhe statut i partisë. Kam thirë mbledhjen e kryesisë qendrore. Në qoftë se tani ju më pyesni mua se sa përqind të antarëve të kryesisë qendrore kanë qenë ose janë andej ose këndej, unë po ju them se unë jam antar i kryesisë qendrore dhe unë nuk jam ftuar në ndonjë mbledhje të kryesisë qendrore. Në ndërkohë që kryetari i partisë del dhe liferon që është marrë vendim që zgjidhet shefi i shtabit. E përkthyer ndryshe, ka marrë drejtën të shkarkohet të gjithë organet tjera të cilët janë partisë. Në një mledhje, jo në mënyrë të regull të thirur. Kjo ishte pjesa... Se jo në mënyrë të regull? Sepse nuk ka ftesë. Juve nuk ju është drejtu ftesë, dhe në momentin që juve nuk ju është drejtu ftesë... Po asë një antari të kryesisë qendrore nuk ju është drejtuar ftesë. Dhe është bë një tubim, shumë legale dhe legjitime, në Kumanov. I cili mbasi mbaron tubimi, shifni videot dhe folmimet, thot i lus antarët e Kuvendit Qendror që mund t'jen aty, ta shëndrojmë mbledhjet Kuvendit Qendror. Dhe mbasi prej Kuvendit Qendror që dihet zgjidhen antarët e Kryesisë Qendrore, thot vazhdojmë e bëjmë Kryesinë Qendrore. Mbajmë mbledhjet e Kryesisë Qendrore dhe sjellim vendim. Tani, sa janë prezent aty, nuk mund ta di se nuk isha pjesë e ati takimi dhe ati tubimi. Apo? Dhe unë nuk mund ta kem, po ndërkohë ju them që ftesë zyrtare. Po gjatë kohës sa i kishit ju, sa ishin prezent nga kryesia qendrore. Pjesa e atij takimi që kishit thirrur ju. Se ju duke e ditur sa janë me ju, e dini sa janë me ta. Normal, nuk është takim, por është mbledhje e rregullt e thirrur e Kuvendit Qendror që aq kohë kërkohej dhe më bëri pyetje zotria pak më herët, që kur ka qenë mbledhja e fundit të Kuvendit Qendror e thirrur, ndoshta do aludoni te pjesa e statutit të partisë i cili thotë që dy herë në vit duhet thirrret mbledhja e Kuvendit Qendror, apo po, dy herë në vit që i bie të gjithë. Dhe unë nuk kam pas problem për ta thirr mbledhjen e Kuvendit Qendror. Po ju përpara se bëni gjykimin në lidhje me këtë gjë, duhet ta dini në çfarë situate jam ndodhur unë gjatë kësaj periudhe. A e kuptoni ju që para disa javësh, kryetari i partisë ka çuar mesazh te kryetarët e degëve që të mbajnë mbledhje me kryetarët e nëndegëve dhe në mënyrë decide thuhet të tregoni a jeni në për çku, a jeni
me BDI-n apo jeni me opozitën. Në qoftë se keni parasysh që elementi bazë i një antari partije, kur bëhet antar në ndonjë organizat politike, është bindja. Prandaj quhen bashkëmendimtar ato që janë pjesë të një organizate politike. Kjo ishte tendenca për të ndarë antarin aliancës dhe hapi i parë drejt për çarjes të strukturave më poshtë të partisë dhe çarjes së partisë. Në këto dhe situate dhe në këtë tension, dhe në një debat i cili vazhdon me muaj të tërë, unë kam qeni detyruar të ruaj unitetin e partisë, derisa të jemi unik në qëndrime, fillimisht si kryesi e ngushtë, pastaj si kryesi qendrore në mënyrë që të ruajmë unitetin partijak. Apo. Në qoftë se ka një element kryesor, statuti i partisë ka të ruajë unitetin dhe ta ruaj partinë. Në situata kur tani më qarta s'duken hapat, e zbret debatin, këto lloj debatesh janë tranta për një organizatë politike. Kudo qoftë ajo. Dhe logjikisht, sa më i vogël grupi, më mirë është i menaxhush. Sa më i madh grupi, krijon dasi më të mëdha. Dhe unë këto gjëra ja kam thënë Arbenit, si mik, si dashamir, si një këshilltar, i kam sugjeruar, Arben, mos i hap temat, këtë lloj teme në kryesi qendrore. Thirre kryesinë e ngushtë dhe hapi këto tema, aty të ndërtojmë qendrim që baskarisht, ky grup që është prej 7 antarësh, e krijon pastaj ambientin që janë 7 antarët kryesorë të partisë, kryetari duke nisë, sekretarët, nën kryetarët e partisë, kryetari i kuvendit, dhe bashkarisht neve krijojmë frymën që duhet të krijohet mbizotërohet në kryesinë qendrore dhe ta sjellim vendimin unanim. Dhe kur kryesia qendrore dhe cila ka qenë përgjigjja e Arbenit e sjell vendimin, atëherës kjo frymë natyrisht që kalon pa probleme edhe në kuvendin qendror. Cila ka qenë përgjigje Arbenit? Përgjigje Arbenit njërë të thash, sa herë që unë kam dhënë sugjerimet të tila, a i ka hap tema në kryesi qëndrore me cinë të shkojmë koalicion. Një lider partije është a i që merë vendime dhe nuk hap tema dhe të kryohet dilema se a duhet këndej ose duhet të ndej, sepse kryon ndasin bindje brenda për brenda antarëve të cilët i ke brenda. Dhe unë duke bërë përpjekje që ky debat të kanalizohet dhe të përfundoj me kryesinë qendrore të sjell një vendim, pastaj ta përcjellim më tutje të krijojmë ambientin e strukturat më poshtë hierarkinë partijake, ky vazhdon dhe debatin e çon akoma më poshtë. Në nëndeg dhe në deg. Apo, që ndasia të jetë akoma më e madhe në nëndeg dhe në deg. Dhe këto hapa nuk flasin për gjë tjetër vetëm se për qëllim. Dhe qëllimi fatkeqësisht është ndasia dhe ajo që po i ndodh. Për çfarë aleancë, për përçare që i ndodh aleancës për shqiptarët. Zotë Rrëpiqeti. Ka të janë nisi më rëburi dhe atë. Aleanca për shqiptarët, ajo e qëfar i karakterizon, kush e tratoj kë? Hiq, kësë gjithë njërën nga fotografit më të bukra, hiq fjallën përçarje, shiko sa bukur të ngëllon aleanca për shqiptarët. Këtu nuk flasim vetëm për subjektin, që ka probleme aktualisht Zoti Sela me Taravarin, po dhe kështë qenë një aleancë e partive politike shqiptare të përfaqësuara në parlament, duke ruajtur si cila subjektivitetin e vetë, më varsisht për fuqisë numrave që kanë në parlament, do këshin mundur të ngrisin një aleancë pak më gjerë se kjo partijake për të mbrojtur të arriturat e shqiptarve në dekadat e fundit. Partia që Zoti Sela drejtonë, është partia e martirizuar. Pse po theme martirizuar? Partia e këtyre është partia që është me emri shqiptare. E themeluar 10 vite para partisë Aliametit, që ka paguajtur një çmim të madh, një rol të madh historik në luftën e Kosovës, këtu kur këto kanë qenë në qeverisë atëherë. Kanë bërë një punë kolosale për Kosovën dhe Kosova duhet të ngrejë monument këtyre, jo ti për çaje. Këtë kur më saro, se për çare po na vjen nga Kosova kësaj radhe. Është një dëm i madh, okay. Më fal, po kthehem atij. Është një dëm i madh që ky subjekt, që është i dyti subjekt në rang shteti në Maqedoninë të shqiptarët, përveç BDI-s,
te ka një vendbanim shqiptar, ku ka një nëndek, apo një temi një mbështetës të Zotit Ametit, në lagjen tjetër ka mbështetës të Zotit Sela. Zotit Aravari, për mendimin tim, që para djava shtetë shumë në qiel, e di pse qova në qiel, unë këto e mban mend kër e lavdrova, sepse ishte punuar para një viti, ki mund di informacione mundaj, me ne ose mos mundaj, nuk e di, ishte punuar me Zotin Taravari, që drejton të partin, dhe i thonin, më panvarsisht për fuqis që ke, se ti këto e në fuqishëm, ka shumë deputet, nuk e më pa deputet, ju lutem, të jenin sinkron, me partin e matë madhe shqiptare aktualisht për flasë, partin Zotit Ameti, që të mani frimën e orientimit propërendimor, erdhen delegat e delegat, përfaqësues e diplomat, deri te rank sekretari shtetit i Shteteve të Bashkuara, që i tha, tull këtyre, ore njerës, bërin ndryshimin kushtetues, se vendi po izolohet dhe s'kemi kohë të merrni me ju. Dhe çfarë ndodhi? Në këtë lojë, në këtë koordinim të madh, Shqipëri, Kosovë dhe më gjerë deri në Amerikë, çfarë ndodhi? Me një paraqitje të Facebookut, i pari i partisë, del në televizor dhe thot, unë dhe thot, u koordinova me Zotin Kurti dhe ju del ma mirë një front i ri i ngritur në Maqedoni. Ka të ngjarë që të del ma mirë. Nuk e di, mund nga bojë, së nuk jam profet. A më shqiptari i Maqedonisë shprejen letrare, të rathi nuk e kupton, se janë shumë dikora nga orienti i hershëm. Ato e njofën shprejen murtat. E kupton që ka flasun? Të rathi me elementet përçarjes. Po si është e mundër më vëllai dashur, gjithë kjo punë e madhe të unitetit, që deputetët shqiptarë, që në 30 e sa tani aktualisht, kanë arritur një progres për te subjekteve tyre, për progres e për gjithë shqiptarët, se dhe që nuk është në pushtet, gëzon ata benefite, e kupton? Dhe në momentin kryesor, ti të vjen kjo përçarje. Cila është përgjithësia Zotrit Sela në krejtë këtë çështje? Ki ka një përgjithësi të madhe. Cila është? Që cila është e imja. Pyetja që duhet mja drejtu Zotrit Sela. Zotrit Sela për ja bëj pyetje me lema fat po. Një minutë. Zotrit Sela e ka strukturën e shtrime, e kishe shumë të fortë strukturën në qytetin e Tetovës. Dhe çfarë ndodhi këti në qytetin e Tetovës? Kjo audiencë duhet ta dëgjojmë me vëmendje. Partia e Kasamit, Partia e Kasamit, ja futi përçarje, ja futi përçarje, ja mori ja shkatroj strukturën, ja që gjëbër gati degën e Tetovës, qendrën politike shpirtërore të shqiptarve. Si ishte e mundur? Po pikërish për këtë. Dhe tani, aj, që du të majtë përgjithësi. Kjo përfajnë e Zotrit Sela? Jo, ati që doli. Taravarit? Po. Dhe aj tani shkon botë sindromi i Stokholmit. Dhe nusi që ta shkatron strukturën, ti bën aliancë me ta. Ndërko që partia është e shtrimi cep vëndit. Më kuptonë? Mu më dhe më zemra, si është e mundë një parti ka që rëndësishme, si puna e aliancës, që ka dhe një kontribut të jashtë zakonshëm të vje puna në këtë situatë, të sensitive, edhe dami në kështë vetëm i partisë për këta. Se disila është ma rëndësishme? Këto që për rigrupohen, shiko mirë tari, kështë ti mban mentë, këto dhe bon copë, këto që ripogrupohen, e, 5 vetë, me ndoj gjismën 1-4 të në kulaqë, dhe mund të imaginojsh, e marim një burekne, 5 vetë duhet të ndajmë. E ndër pa u futë në koalicion të mbashmend, kanë mu bërë rezil. Unë dua të jem gabimi nderuar, po mu më dhem shpirti për ata njërës. Pyetja për Zotrin Sela. Zotrin Sela, po si lejove, si në radhë parë, si pranove, ta imrojsh një njeri, në kryet partijës të cilën ty vetë e ke themeluar, je konë të dhënë shpirt parlamentin e Maqedonisë në sobranie që i thujnë ata, për të mbajtë strukturën e partijës dhe me një akt personal para kamerëve, ka paket bota shqiptare, i thush kjo është do bëtë kryetari partijës. Ku e patë e besimin aq madh? Një asë jemi ka bojnë. Po pra. Në riu i ndjek dhe i din zhvillimet politike. Në riu i ndjek, i din edhe është, s'pa tham ma, pa ndër ma të informuarit për të realitetin. Po bëja hyrjen e përgjigjes që duhet t'ja japë. Natyrisht që gjithë shka ka të bëj me edhe zgjedhjet e fundit lokale për këshilltar që ndodhen në Tetovë, ku ne si parti e psuam keq. Dhe unë natyrisht kam dhënë ndërheqje, biles shumë analiste, gazetarë,
edhe aso kohë, për dhe sot e kse ditën, pyesin, a guxon të japë një kryetar partie dëregje, vetëm se ka humbë zgjedhjet lokale për këshilltarë. Unë kurse kam thënë përgjigjen e vërtet, kur jam pyetur. Dhe sonë të dush kam, të japësh? Do të thamë, do të thimë, prandaj, po e bëj përgjigjen, po e japë përgjigjen. Unë nuk kam dhënë dëregje për Gostivarën, për Tetovën. Unë kam dhënë dëregje për Gostivarën. Që të parandaloj, që të vije situata ku ka ardhur sot. Dyshime në lidhje me rolin e Zotit Taravari në këtë proces, unë kam pas. Ke pas? Po, natyrisht që kam pas. Dhe ke lejuar që të vinte në kryet partisë me gjithë dyshimet që i keni pasur? Kur, më falë, kur krijoni... Ju e keni lejuar partinë Aleanca për Shqiptarët që unë mendoj që është më e madhe se ju, Zotri Sela, të vije në atë pozitë që sot të jetë përqarë, për shkak edhe pse keni pasur dyshime ta lejonit zotrin Taravari të vijë në kryet partisë për shkak të Gostivarit. Unë fash dyshime, Ermal. Apo? Dhe unë kam dashur të parandaloj të kjo duke bazuar dyshimën ndoshta vetëm me dëshirën për të bërë kryetar partije. Dhe zakonisht kalkulova në atë kohë me idenë që në qofë se ka një minimum karakteri, do të bëjt shmos që tjetë më i sukses shumë. Se kjo është edhe ajo e bukura kur ndrohet kryetari me një kryetar tjetër, të tregohet i suksesshëm në mënyrë që të tregoj atë që e thoshte, që ja, ne, unë tani, e çova në fitore Aleancën për Shqiptarët. Apo. Dhe prandaj, në atë kohë, unë kam shkuar dhe i kam thënë që ti të bëhesh kryetar partije. Sepse ishte figurën politike që unë e kriova dhe nuk e shmangësha dot në qofë se duhe që të arruaja unitetin partijak. Të gjithë të levizje ishim për të arruitur unitetin partijak. Ne po flasim për njëri unë i cili ka qenë anonimus në politik. Në 2016 ka qenë i dytin list në zonën e parë zgjedhore për deputet. Nuk fitoj, humbi, dhe nuk morëm asë një deputet në vati, në 2016 në zonën një zgjedhore. Bas kësaj humbe, unë e bëj ministër të shëndetësisë, ku e fiton famën. Në zgjedhjet e 2017-s del kandidat për kryetar komune. Edhe unë kam qenë kandidat për kryetar komune në komunën e Strugës. Në raundin e parë, unë nga i dyti që ishte radh, hiki 2500 vota, ndërsa Zoti Taravari është minus 1000 vota humb prej Nevzat Bejtës në ato zgjedhje, në Gostivar. Në raundin e dytë, unë bëj koalicion. Me levizje mbesa sa koha, e pandar, i vedishun që kjo në rrezikon edhe pozicionet në pushtet, vetëm e vetëm, natyrisht, me planin e kryetarit që ta zgjeroj partinë në gjashe, atje ku prodhohen numrat më të mëdhaj të deputetve, dhe jo rastisht Aleanca erdhi në 8 deputet, sepse kryova para kushte që të vije, i vedishun që unë rrezikoj veten, si kandidat për kryetar komune, se do sjell vëmendjen e gjithë pushtetit kundër meje, si që ndodhin 2017, dhe mu nuk mu fitu, nuk mu fitua në ato zgjedhje, BDI-a, po ma grabiti fitorën, apo, me gjithë mekanizmet e pushtetit, dhe, por, unë ja rrita qëllimet, dhe kryetar, u bë dhe kryetar komune. Në 2021, në basi Zoti Ameti, shpall koalicion dhe bashkëpunim prej rond parë me Lidhen Socialdemokratet të Maqedonisë për zgjedhjet lokale, unë isha para dilemës se duhet bëjmë bashkëpunim edhe ne si partinë e opozitë, atëherë me partinë më të madhe opozitare e Maqedonisë Vëmërot dhe PMNE-s. Ka qenë kërkesë dhe lutje e Zotit Taravari që ne ta bëjmë këtë koalicion që më së humbi pushtetin. Në qoftë se keni parasysh Taravari që ta bëni koalicionin me Vëmërot dhe PMNE. Po. Në qofë se keni parasysh, se cilët ishin aktorët kryesorë më 27 prill që e bën sulmin, unë është dash që të përbi shumë, vetëm e vetëm që të hece procesi politik. Dhe rezultati këti bashkëpunimi, Zoti Taravari po u bë kryetari komunës Gostivarit, Vëmërot dhe PMNE-ja taktizoi që përsëri të arxoi imazhin tim si kryetar partije dhe nuk ja ka dhënë kandidatit të Aleancës në Strug votat, edhe pse kishin bashkëpunim, por në qofë se Aleanca do t'i fiton të zgjedhjet në Tetov, unë përsëri dhe isha kryetari që fitova një komunë të madhe,
Atje nuk u përkrah kandidati Aleancës, po u përkrah Bilal Kasami i Besës. Në mënyrë që të rregulloj skenën politike me kryetar partish brenda për brenda spektrit politik shqiptar, të cilët janë në yrnekun ose kallëpin e VMR-së dhe PMN-së. Jo rastisht sot, Kristian Mickovski e din 3 javë ditë para se ç'do ndodhe në Aleancën për Shqiptarët. Kjo është e vërteta e dhimbshme, të cilën unë kur se kisha menduar që do duhet dalë dhe t'i flasë në studio televizive, por realisht kjo është ajo e cila ka ndodhë. Tani, në situatën kur unë u detyrova dhe pas kësaj me njërisht e kongresi, kur unë u detyrova që të bëj një tërheqe, unë e kam thirë zotin Taravari dhe i kam thënë, unë nuk e kam plan, flasim për periudën 2021, që të garoj më për kryetar partije, bëju gati, dhe ti duhet t'jesh gabim fatal. Dhe ti duhet t'jesh t'jalsosh partinë, zoti Sela, parti njeriu gabim fatal. Një parti e shtrim me katë struktura, cepem se vendit që ka paguajt me gjak aktivistat tuaj, dëm fatal, dëm i madh, jo për partinë, por për shqiptarët, me dim shpirti. Un kam bër atë që kam vlerësuar që është e shëndosh që të parandaloj ndarjen dhe kam arritur deri para 10 ditësh. Kam sakrifikuar plot, kam heshtur më tepër se ç'duhet, sepse kurs ma ka marrë mendja që do të ndodhe kjo e cila ndodhe. Dhe edhe një moment kur nuk duheshte të heshti më. Po fjalën e kam, në atë periudhë, para se të mbahet kongresi i 2022-shës i rregullt, fillimisht u morëm vendim që do mbahet kongresi i rregullt, prita periudhën e antarësimit të antarëve që mos largohen, dhe kur shpallën kandidaturat, e kam thirë dhe i kam thënë kandido se unë nuk kandidoj më. Mbas 10 ditësh jemi takuar për sëri, dhe më ka thënë që jo, në qoftë, unë nuk garoj, se në qoftë se ti largohesh prej partije, partija dahet ndysh. I kam thënë, jo, vazhdo ti, sepse ne do japim kontributin që mos ndahet partija me dysh. Jo, thash vendim definitivi. Në ndërkohë nuk kanë dalë akuzat të cilët bëheshin nga eksponent të komunës së Gostivarit, të cilët ky i ka të punësuar, vazhdimisht duke thënë që unë s'duhet jem kryetari partisë më, dhe unë një moment i kam thënë, Arben, ndali këto zëra. Po jam duke i lutur, mos i lutje, po urdhra. Apo, sepse ishte tentativ për të rënuar akoma më tepër imazhin tim që kulminoj me zgjedhjet në Tetov. Dhe kur thash, unë dhash dorëheqje si pasojë rezultatit Tetovës, po dhash dorëheqje më tepër për Gostivarin, në mënyrë që kur të vinë zgjedhjet parlamentare dhe po të vazhdoja unë të jem kryetar partije, i njëti fenomen në mënyrë tinzare në ndodhte në Gostivar. Një numër i madh votash që ky i kontrollon direkt, s'ka nevojë tjetër edhe numër i madh, 3000 vota për shembull ose 2000, do psoshin rrjedhje tek Lëvizja Besa ose ndonjë subjekt tjetër politik, dhe fajtori kujdestar do të ishte Zjedin Sela. Apo. Dhe prandaj them, un kam dhënë për Gostivarin dorëheqje, e kam bërë kryetar në mënyrë që po të kishte minimumin e karakterit do të bënte çmos që të jetë më i suksesshëm se Zjedin Sela, por lëvizjet e fundit të cilët i bëri dëshmuan që ky realisht nuk e ka hallin e partisë. Të proklamosh vetëm ndryshimin si fjalë, pa u marr me esencën se çfarë duhet përfaqësoj ndryshimi. Unë mendoj që është një debat manipulativ, që është muzikë e mirë në veshin e qytetarëve, por realisht ndryshimi nuk është vetëm diçka fizike. Është rrënjësore, është shumë e rëndësishme ajo që sjell ndryshimi, shpresën që mund ta sjell ndryshimi. Më thoni tani, në këto aktor politik të ashtë të quajtur opozitë, e para punës njërë, nuk e meritojnë këtë epitet. Sepse, po i marim me radhë. Lëvizja Besë, në zgjedhjet e fundit, asë nuk ka deputet me cilët i ka marrë në emrin e vetë dhe hemiciklin e saj partijak. Ka hyrë në koalicion me LSDM-n, i koalicioni i ashtu quajtur Mozhemë, Mundemi, por herë të parë në historinë e pluralizmit politik në Maqedoninë, një subjekt politik shqiptar bën koalicion me një parti politike maqedonase.
Apo. Dhe këto, në qofë se do ishte ideja për ndryshim, këto prej atëri kishin numrat, që ta qojnë BDI në opozit, 4 numrat të deputetve që i morën, mund bëhet ndërgrupoheshin me aleancën dhe BDI-a do ishte në opozit prej 2020. Në ndërkohë me muajt e tërë, unë i kam lutur që tym në koalicion tre palësh, duke o garantuar po 4 vende, edhe Levizjes Besa edhe Alternativës, dhe ne do e fitonim BDI. Dhe nuk u bë që nuk u bë. Dhe nuk isha faj unë, po ishtin faj ata të dy. Ka qenë në qeveri 2 vite. Alternativa, si një element tjetër, brenda për brenda këti grupacioni, për t'i dhënë përgjigjen edhe zotri se ma bëri par pytjen, po kishte pytje tjetër edhe nuk i dhash përgjigjen. A e dini që në moment një po flasim, unë kam një marveshje në fuqi akoma me Alternativa. Në 2020... Me Alternativën e Shkupit? Po, pra. Me Alternativën që është puro politiko-religioze? Nuri, unë ti shkëpjegoj... Shqyqyrë që shkëput, shqyqyrë që shkëput, edhe i bon... Shqyqyrë që ke kuqezi simbolin edhe i bon të mirë shqiptarve, se me që ato... Mirë që e nda, se del ma mirë. Ta spjegoj ide. Ma mirë në opozitë se sa ashtu. Se du t'i spjegoj të gjithë këto aktorë politikë. Me spjegu fenomenin e partijës. Kush është alternativa? Kush është alternativa? Partia Frymgashit. Ka është për me kuptu. Po, është. E bëri pyetje në momentin, në moment pa nuri, ta spjegoj ide. Do të edhe ne të flasim, se në tre bura kemi artu. Se panduri merë me të mirë nuk për të pyet fare, ne dumë të pyetim. Partneri juaj, qëfar programi ideologjik, politik, ka alternativa fraksioni i Besës, që themini alternativa e Shkupit, kjo është pyetje me spes e rand e drejt për drejt për ju. E kësha pas qimë të dëgje për jush. Unë nuk ka përgjigje, pyetje që nuk i përgjigje. E të lutëm, pyetje në para të rand edhe du përgjigje për këtë punë. Ta mbaroj një riden që po e shtjeloja. Dhe momentin që po flasim, unë kam akoma një marveshje në fuqi me ta, të cilën ata e kanë shkel dyherë. Marveshje thot kështu, që ky koalicion zgjat deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Dhe në 2021-shën, ato i morën 4 deputetët dhe shkuan në qeveri. E shkel njëherë. Në momentin që alianca u bë pjesë e qeverisë, e shkelën për s'dytë. Se kjo marveshje nënkupton që ti në të... A qofë në opozit, qofë në qeveri, duhet t'jesh bashkë me ta në ata përbari. Apo ja. Izet me gjithi. Unë kam pas një takim me zotri në fjalë, parti në opozit, në qofë se ne kemi në aspekt kohor jemi më pak në qeveri se se gjithë këto aktor politik që i që thonë vetës opozit sot, apo, ako ma vitin se kemi bërë ne, që jemi pjesë e qeveris, pa ka shumë gjanë më te për një qeverisje teknike në fund të mandatit. Se sa do i gjithë tjetër. Njëzit me gjithi rëzotuar dhe ka premtuar që në qofë se ne i bëjmë 60, a do jeti 61 për të arzu BDI. Dhe kur ndodhi kjo, a jo që si shte i 61, po ishte elementi kryesor i cili ndodhi e i fenomeni fshehjes të një deputeti që ne nuk e dinim. Recepin, bashkë me Kastriotin e shpëtuar një përpjekje mocioni për të arëzuar qeverin aktuale dhe për të rikonfiguruar një qeveri tjetër me kretarin opozitas aktuale Macedone. Po, e shpëtuar. Ideja është që Izet Mexhiti iku dhe nuk rëzëj BDI-n, apo? Po. Zotë i pandurit, lutëm kërpendje, më vëtë për e pëse, arë alirimi se ka më fjallin që një uë. Alirimi të prostë, duhet duhet në më dinamik në këse punë. Dhe ishte eksponent i BDI-s në nënkuretar. Tani, qëfar ndryshimi servohet me këto aktor politik, të cilët realisht, edhe si mbas deklarimeve të Zotit Taravarit, a i thot që janë të gjithë derivatet të Bashkimit Demokratik për Integrim. I BDI-s. Po. Lirim. Po, falim dhe e dërmal. Kërëve falje që një orë nuk e kemë arkeo. Jo, po në 2-3 raste, i thatë se kemi për ta shpjegu publiku në Kosovë, po në fakt, kjo nuk është qështje, po që kuptohet shumë asë të kë shqiptarët Maqedoni. Sepse në historinë politike, demokratike, të partive politike, shqiptare, si në Shqipëri, në Kosovë, edhe në Maqedoni, nuk ka rast të tilë të njajshëm, ku kryetari i partis vendos pa u konsultu me partin, as pa e shtru si ide, me u largu nga partia. Nuk kemi përqarje, veç ta duhet me pas parasysh. Pra, u largu veç Taravari?
ta keni parasysh, nuk ka ndodhur te Alianca për Shqiptarët, e cila për ndryshe deri më tash ka funksionuar si partia më profesionale në gjithë hapësirën shqiptare. Si parti që e respekton statutin, që funksionon sipas statutit, kështu ka qenë bëllë një farë shembulli edhe çudi se si e kanë arrit atë pjekuni të veprimit institucional brenda partisë. Nuk ka ekzistuar këtu një debat i madh brenda partisë, ku kryetari ka shfaqur një ide, një pjesë caktuar me partisë e ka shfaqur një tjetër dhe pastaj ka ndodhur përplasja, çarja edhe është vendosur më shkëput një pjesë ose një tjetër. Nuk kemi kësi situate. Vendimi i fundit i partisë ka qenë që të garojnë vetëm. Kryetari i partisë ka dalë me status në Facebook edhe në emër të partisë e ka jep një qëndrim i cili nuk është konsultu, aprovu e votu prej partisë paraprakisht. Si situatë është komplet sui generis. Tashtë një sarim, po du me bo edhe unë, edhe po du me bo në fund një pyqje, po për mos me tinglu pyqja e që ditëshme, po du me shtru pak si koment. So, për këtë relacionit personal të zotri Taravarit, zotri Selen, si që e tha pak, në disa raste kur elektoralisht ka qëndru këtë zotri Taravari, zotri Sela, si kryetari partijës atëherë, e ka ngrit të e vendosë në pozicione shumë të mira. Sekretar partije, pastaj pas humbjes tjetër, ministri i punëve i shëndetësisë. Vetëm pak. Në gjitha sondazhet që e mbo në Maqedoni, ministrat ma të besushëm, të i përfshi shqiptare Maqedonë, gjithmonë kanë dalë ministrat e Aleancës për Shqiptarët. Nëse i merë kryetarët e komunave... Kjo fletë mirë për Taravarin, apo? Jo, jo, ka dalë, se s'ka qenë atër kryetarë Taravarin. Okay. Po kjo fletë mirë, nga... Po vëse po ka qenë ministrë? Jo, veç po du me tregu, s'ka qenë atër kryetarë. Edhe... Ministrë. Po edhe ajë, që thashtu, madje ka pas besim ma shumë se kryeministri i Maqedonisë një kohë. Edhe kryetarët e komunave të Aleancës për Shqiptarët njën për kryetarë transparent, komuna transparente që qeverisin mirë. Deri që tu, asgjë gabim. Duhet me pas parasysh në Maqedoni ekzistojnë dy parti serioze shqiptare, BDI-a dhe Alianca për Shqiptarët. Të qirt nuk janë parti. Se cila kjo që vetë quhet opozitë sot, janë të larguar të paknaqur nga partitë e mëdha. Për shembull, Izet Mexhiti ka qenë nën kryetari i BDI-s 20 vjet përfituesi pushteteve nga BDI-a. Kur ka dal, ai edhe vetë ka pranuar që arsye daljes është paknaqësitë e tij me një partijak të tij, Arta Grupin. Po, sepse kë ka mendu që ka jap kontribut ma shumë rënda partijës, du të me qenë kë zëvend s'kryu minister, e jo Arta Grupi. Apo e kuptani, kjo është një luft të ashtë personale... A këna posë kujzit me gjitin? Veç duhet me posë qartë, se është pak e komplikume, duhet me seru mirë. Kjo është një luft personale e ti të cilën ka drejt me e bo, edhe është shkëput. Besa është pothuaj se inexistente në nivel nacional Maqedoni. Për këtë arsye i është dashur edhe zotri Mexhiti. U bën dy, okay. Tashtë është një person i cili është këshilltar politik i zotrit Kurtit, Bekim Çoku, i cili ka qenë edhe ai deputeti PDSH-s. Pra, elementi opozita e re nuk vlen. Ata nëse e largon... Se veqë i Kurtit nuk vlena, jo, jo. Qka e të full? Është i moqëm. A ka kupton? Nëse e largon, nëse e largon Ali Ahmet, po PDSH-ja me BDI nuk ka lidhje apo? Vetëm pak. Nëse e largon Ali Ahmetin nga politika, grupi më i vjetër, me përvojë më së shumti politike, me thithje më së shumti të benefitot pushtetit e kjo këtë opozitën sot. Apo kupton? Domethënë, Alianca për Shqiptarët, si kohë në qeveri, ka shumë më pak nëse i mledhë ta të bashkumit. Tash, ku është problemi këtu? Ku është qudia e madhe? Tazojmë se ata kanë prezentuar një platformë edhe zotri Taravari beson që platforma aty në është më e mirë. Nuk është e vërtetë, nuk ka platformë. Nëse futesh tash online edhe kërkon te faqja aty në nuk ka program. Pra, programi është kundër BDI-s. Për çka nuk është zotri Sela? A mos është e vërtetë? Po ideja është e vërtetë. Veç pak. Problem. Zotri Sela po do të na harrojmë vetëm. Kjo është punë për BDI. Veç pak. Flas pikë. Ngojzja të Sela më i vendos. Flas vetëm. Veç pak. Edhe unë jam të shkruaj. Pra, bazuar në gjykimin. Po. Bazuar në gjykimin që bët në Maqedoni, ja je. Ja pi adresë. Çfarë i kanë ato pyetje? Në fund të emisionit që e kom bo sot, edhe e kom të regu. Këtu, situata... Linqin publik që për të jo, ti më rëzimu. Shumë e rëndësishme kjo. Pse shumë e rëndësishme? Vështë lutëm, du të valon pjesën të e në përbunë. Po, vazhdo. E rëndësishme është që interpretimi është o je me BDI-n, o je kundër BDI-s. Nuk ka mes. Pa e shqiptar të BDI-s më rëllar, e shqiptar këto. Jo, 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 Armand, siguroma pjesën të e me të lutëm.
Shkurja e Taravarit me këtë grupin opozitar është në shërbim të BDI-s, jo e kundërta. Sepse bashkimi i asaj opozite, vota aleancës nuk i kish marrë. I kish marrë BDI, sepse ata janë të largum nga BDI-ja. Potencialisht, një luftë mes asaj opozite edhe BDI-s e kish nxerr fituese aleancën për shqiptarët. Situatë më të favorshme. Se sa, për zotrit Taravarin, me fitu, me partinë e ti, se sa kjo nuk ka pas. Do me thonë, une e një mirë situatën atje, shkenca politike kom së gju, nuk mund është politikisht edhe logikisht me shpjegu veprimin e Taravarit. Arsye shtesë është që ai vetë nuk e ka jep një shpjegim politik as logik pse e ka marrë veprimin. Apo e kuptoni? Tash një edhe një tjetër. Ta supozojmë se zotrit Taravari po donë me mund BDI-n. Edhe po do me mbledh gjithçka element kundër BDI-s. Nëse dritare varë, kështë thonë aty në unë jam partia e madhe, hajdeni. Hajde unë ju marrë me vete. Bëjë një pjesë e karrocës time drejt në poshtë së Aleametit. Kjo, nëse e analizën mirë, përveç BDI-s nuk i shërben askuj tjetër. Tash, ku e kam unë një problem tjetër? Zotri Taravari budalla nuk është. Gjithashtu ka funksionu në ndershëm politik deri tash. Unë kur po e shoh ato, ai po ma jep për shtypjen, sepse edhe pas mbledhjeve kur po del me ata nuk ka entuziazëm te ai. Nuk ka, si më thon, shpjegim politik as logjik. Po flet për mungesë buzëqeshje. Jo. Po flet për koka të ulura e jo të ngritura. Tash para mendoje nëse o ka të ndohet partia aty buzëqesh. Çfarë flet kjo për ty? Veç a ban klubin dis vite? Nuk e ke çka ka me të cop kanë bë om pandur. Cop pandur e ka me qesh një bot shqiptare, cop kanë më bë. Kanë me qesh zot të malit. A bën të vishë ta përfundoj, të lutem, se për nëmëja e kom interes edhe personal me e kuptu. Hajde shpjegohet mirë. Sos absurd. Tash, nuk e di a keni linja komunikimi private me zotri Taravarin. A ka mundësi që personin fjallë është i shantazhum? A mos i është gjetë diçka nga shërbimit ose kudo që është i shantazhum? Sepse kjo nuk shpjegohet... Vetëm pak, vetëm pak. Neuroshkencën e ka studiuar vetë, Taravari është mjek i neuroshkencës. Vetëm pak, se kjo nuk shpjegohet... Psikiatër, a i di ma mirë të asenet. Kjo nuk shpjegohet as me dëshirën për pushtet personal. Se edhe nëse e kish pas qëllimin pushtetin personal Taravari, prap e kish arrit ma shpejt të i qenë kryetari Aleancës për Shqiptarët, edhe të i thonë ata nëse do një hajdeni, se ape kuptoni, 8 deputet Aleanca për Shqiptarët, veç BDI-ja ma shumë, këta tjertë po thuaj se s'kan heq, sepse nuk e dira ata asa kush janë, veç ta përfëndoj. Seriozisht për ju pës, aja keni shqyrtu mundësin, që personin fjallë është i shantazhum, sepse edhe mimika e ti, tregon jore e ti, tregon paknatësi, ku është ai entuziazmi i madh nëse opozita bashkume që ka bo bashkë kundër Aleametit? Se ekziston, asë në ftyra, asë në pjesmarje, asë në organizim, asë në shpjegim, asë platformë. A ka mësi që është i shantazhum, zotri Taravari? Kush do t'i fitoj zgjedhjet në mesin e shqiptarëve në Maqedoni? Kjo është pyetja në sondazhin e sotëm. Jemi komuniteti më i madh mediatik, jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon. Unë për ju pyes sonte, duke ju kërku që me e shku tek faqja e radio televizionit duke gjeni në Facebook, aty është mundësia për të bërë pjesë e komunitetit dhe pyetja është, kush do t'i fitoj zgjedhjet në mesin e shqiptarëve në Maqedoni? Aleanca për Shqiptarët, BDI, Besa, Lidhja Evropiane për Ndryshim, kjo është pyetja. Përgjigje për... atë që farë e ngriti lirimi. A është i shantazhuar Taravari? E kuptova drejt, po tani, naturisht që ke analiza e sjelleve, edhe unë goxha e kam vrarë mendjen, sepse unë kam nisë realisht pyes veten, e, qëfa i kam bërë këti njeriu, që të ketë këtë sjellje, sepse ka elementi që shpjegova të gjithë këto, qëfar kam bërë, si lëvizje politike, po ku e ka gjetë vetën, zoti Taravari, zgjedhja minister, kryetar komune, dyherë, kompromise që është dash t'i bëj me vetën time në emën të partijës që të ecë e gjithë shka, unë e bëra dhe tjetër. E bëra kryetar partije, edhe pse dyshimet në antarësin e gjërë, ishin që ky ka gisht të rezultati në të tofë që ndodhi me atë rezultatin fatal që e pati Aleanca për Shqiptarët. Në të situatë, unë e kam përgatit terenin duke i heshtur gjithë paknajtësit që nuk e lejonin të hyjë në kuvend qëndror, e kam marrë dhe e kam shëtitur në çdo degë, nga Likova e deri në Struk,
Vetë vetëmin qëllim ti takoj struktura dhe t'ju them është kryetari im dhe gjithë që besuat e unë duhet ta mbani dhe ta keni edhe kryetar tuaj. Dhe në këtë situatë tani në periudhën e fundit të vi puna që të izolohet komplet. Dhe mos informohem, të lutem, të bëri pyetje drejt për drejt, ama ti, ama të lutem, unë nuk jam nga ato politikanë që i them po ose jo. Po pretendenti ndërkryesorët Maqedonisë, të lutem, të pyetje drejt për drejt, a ka mundësi që zoti Taravari të jetë i shantazhuar se fjalërant ata ki apo i kapën gjumë popullore apo në hipotekë, bëri pyetje të drejt për drejt, ti këtë përgjigje kërkon. Po e kuptova më pyetjen. Po jesh po përgjigjesh, lutem. Po çfarë jam duke bë? Jo, nuk e duke përgjigjur këtë pyetje. Si do të përgjigjem? Hajde. Ja po të presim atë. Hajde thuaj ti si do të përgjigjem. Jo, jo, ta qy përgjigja. Po tani ç'i bie kjo? Në moment je i ftuar. Në qofse jo, jo. Do ta dëgjosh si do ti, hajde ma thuaj ta thënë. Jo, jo. Jo, në fakt vetë është mjek, është në mendje është kemi më. Nuk kemi çe lloj teza se ne pa përgjigje. Po emisioni për veshin kemi ne. Lutem, nuk kemi çe muzikë për veshin. Tani un jam këtu kam përgjegjësi për para opinionit dhe nuk mund të flas po se jo. Sa prandaj edhe po e kërkoj. Po një përgjigje të drejtë për drejtë meritojmë po besoj. Hyre të gjithë situatës për të ardhur ke përgjigje të cilën e u parashtrua nga zotëria këtu. Apo jo. Domethënë në këtë situatë, unë vërtet e kam pyet veten sepse cili është problemi. Dhe në periudhën e fundit është izoluar komplet nga veprimet dhe vendimet që duhet i marrim, jo vetëm nga unë, por edhe nga kryesia qendrore, siç e shpjegova pak më herë. Kam vretur që sa herë ka vizita a zyrtare, a private, në Turqi, vjen me qëllime destruktive. Dhe tani, kur ke një njeri për cilin ke bërë gjithë këto gjëra, kthehet nga Turqia me qëndrime destruktive? Gjithë këto gjëra. Dhe ti nuk e gjen dot përgjigjen se çfarë është duke ndodh. Ti, natyrisht, pastaj që të lindin dyshimet, ky vepron nën urdhra. Nuk du ta përmend shantazh, ndoshta mund të jetë shantazh, nuk e di. Po ky vepron nën urdhra. Paraqitja dhe pozicionimi ashtu si u pozicionua, duke mos pas asnjë logjike, dhe unë këto i kam vrarë mendje, ato që i shtjellove. Me fjalë të tjera, ne jemi të mëdhejt, nuk duhet na marrin vegjlit ne, po ne duhet të vegjelve t'ju bëjmë ofertë dhe jo të presim ofertë për tyre. Ky sot e kësaj dite s'ka ofertë se pret ofertë për tyre. Ose për ati i cili e urdhra se cila duhet tjetë ofertë. Ka, ideja ka që një urdhërdhënës? Ideja që e parashtrove. Ka një urdhërdhënës? Po tani unë nuk kam informacion, që nuk jam shërbim. Unë kam logjik dhe mëndje dhe që mundohem t'i vëndoj në kontekstin e zhvillimeve politike të cilët po i ndodhin Aleancës për Shqiptarët. Dhe unë vetëm duke pas dëshmit sakta, duhet dalë dhe ta them, ku di unë që ka, dhe them që ka pas kontakte me këtë, me këtë, me këtë, me këtë. Unë këto informata nuk i kam. Po si shpo zhvillohen gjërat... Por e përmendë dhe thimi nga Turqia. Kam vrejt, kam thënë, kam vrejt që sa herë ka pas në një uthtim andej kur ka ardhë këtu, ka pas qëndrime ndryshe nga jo që jemi marrë vesht me njëri tjetër. Në këtë aspekt. Partneri ju aktual që ke marrë veshje që tha deri në fund të kësaj legislature të qëmë kështu, alternativa, a ka lidhje me Turqina apo me vendet të orientit, si vendet të poshtë, Katarje, vendet për rreth të orientit? Që a ka lidhje, sa ka lidhje, se nuk o këtu, a ka lidhje? Jo, lutëm, ti te vare kokën tjeshën, audiencës interesuar. Jo, unë doja përgjigje, me që dhe gjoni, e tha edhe Ermali pak më herët, teza që po zhvillohet atje është, a, po mos jesh me opozitën, je me BDI-n. Dhe imaginoni, kush e merr drejtën morale që ta zhvillohet këtë tezë? Bilal Kasami, i cili deri në 2013-14 kanë qenë në BDI-n, uri e dindja, po jo, ka qenë sekretar shtetëror në Ministrinë e Ekonomisë, skuadër i BDI-së. Të drejtë e pas ka Afrim Gashi, i cili po ashtu ka qenë kuadër dhe përkrahës i BDI-s deri në po të njëjtat vite. Të drejtë e ka Izet Mexhiti, i cili s'është bë viti prej kur është ndarë prej bashkimit për demokratik për integrim. Dhe këto të BDI-s, BDI-stat, më thonë mu që po s'u bëre me ne, me BDI-n tjetër, apo,
Ti ndimon BDI-s. Imagjinoni, imagjinoni, në asnjë mënyrë. Onuri, do ta jap përgjigjen, po po e bëj kën. Imagjinoni, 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 në çfarë shkurt birit lutem. Kemë mundsi të bëjmë pyetje. Në çfarë absurdi po sillet e gjithë situata. E bukur ngjan ndryshimi që ta dëgjosh. Por unë mendoj që më tepër se sa ndryshim, këto janë tendencat e fundit për tjetërsim identitar të shqiptarëve në Maqedoni. Tjetërsim identitar? Identitar të shqiptarëve në Maqedoni. Për çka bëj fjalë? Tani, e gjithë kjo storje duhet tjetë embulluar edhe me jargon tjetër politik. Duke të thëmë vetëm një fjalë, alianca është antipod i BDI-s. Në mënyrë që të mobilizohen antarët e aleancës, drejt kësa ideje po antipod i BDI-s. E vërtet. Por, partit politike nuk mund të kryohen vetëm duke qenë kundër një partijet tjetër politike, se logikisht fari bie, ti dëshko shpi, dhe qofë se kthejemi në situatën e zgjedhjeve të 2016-ës, alianca ka qenë shumë gjëra, jo vetëm antipod i BDI-s. Alianca ka qenë edhe antipodi i pengimit të rrymave nga lindja për shtru influencën politike të shqiptarët në Maqedoni. Pra ndaj them, ndryshimi merë karakterin edhe e tjetërsimit identitar. Kjo është fotografia e madhe realisht që ndodhë. Në përmjet shkatrimit të aleancës, është një beteje fituar nga këto rryma për të shtru influencën politike e lindjes, edhe Turqis në rastin konkret, dhe këtu unë nuk du që të keq kuptojmë që shqiptarët po e vërtet është që kanë aleancë dhe duhet të kenë aleancë Turqin, por pa lejuar që të deportojnë edhe tendencat për të tjetërsu ne si identitet, si traditë, si kulturë, e tjera, e tjera. Kështu që aleanca 2016-ën edhe këtë beteje ka bërë, dhe unë jam anatemuar fushata të tëra në emër të kësaj. Të fes. Tani. Të fes. Të fes. Po të fes. Të fes. E gjithë. Me thonë. Po, e s'qa. Zote Sela. Tani, në këtë situatë. Cila është fotografia e madhe? Unë thash, 2020-ën jam përpjekur që t'i bëj bashkë Besën dhe Alternativën. Nuk u bën asesi. Që t'a sjellim ndryshimin. Po kush i bëri bashkë tani? A i që i ka krijuar. Apo? Pse tani është në momenti më i rëndësishëm? Sepse, Zoti Taravari, vjen keq që duhet ta them këtë, por flet gjuhë tjetër në shtëpi se sa që ndryshon nga Shqipëria. Kjo e pandershme, ja, këtu distancohen. Këtu tani distancohen. Jo, vetëm pak se nuk e kuptova. Nuk e kuptova. Po çfarë është për gjuhën e shtëpisë? Këtu nuk e ndershme. Veç pak. Po çfarë të drejtë? Po pret veç pak se nuk e kuptum ne. Çka ti? E pa çka tha? Po se dëgjoj. Ti Taravari flet gjuhë tjetër të shtëpisë, do të thonë që ajo flet shqip si ki. Nuk ka rëndësi kjo. Jo, nuk ka shumë rëndësi. E, nuk e tim Skënderbeu si ka fol. Aja buri madh. E dhaj në kombe rëndësi se flet të shtëpia. Jo, ka shumë lidhje. Këtu e tregoni shpirtin kursim. Për lëvizje politike të cilët natyrisht duhet shqetësojnë se cilë. Belgzim, unë i kam edhe disa pyetje që më kanë ardhur prej shikuesve, e kam bërë paralajmërimin që do e kem sonte Ziadin Selen, dhe në 15 minutën e fundit, në pjesën ku e përmbylli sondazhin, do kërkoj përgjigje të shkurta nga Ziadin Sela. Të lutem. Po s'po flasim fare ne këtu. Unë sa kuptova zoti Sela, në një mënyrë jo çka po thani është që zoti Taravari është në një skenar të vëmërues. Nëse fillimisht gjëja pyetjes që u bë, po. Nëse po ju parafrazoj, po mirë. Edhe e dyta në ndikim të Turqisë. Nëse flasim për faktor të jashtëm, edhe mendoj që dashka do të ishte emisioni plot nëse nuk flasim pak edhe për ndikimet nga jashtë në krejt këtë situatë. Edhe në këtë drejtim, një gjë që mendoj që deri tash nuk u fol është se cilët janë ndikimet e Kryeministrit Shqipëris dhe Kryeministrit Kosovës. Sepse ato që i kemi parë gjatë tërkohës, e mbase edhe disa vita më herët, sepse ju keni qenë edhe personalisht, një të themi kështu, keni qenë edhe në Kosovë në fushatat
lëvizjet vetëvendosje. Edhe vetëvendosje në fushatat e Aleancës për Shqiptarët. Po, po, ana reciprokisht, po edhe duke qenë opozit lëvizja vetëvendosje. Kështu. Dhe nga ana tjetër ajo që po e shohim sot është që me gjithë ato nga çarqet e afërta me kryeministrin e Shqipërisë ka një koketim, themi kështu, një afërsi më të madhe me çarqet e BDI-së. Dhe në këtë drejtim, sa kjo betejë, themi kështu, politike, rivaliteti midis kryeministrit të Kosovës dhe kryeministrit të Shqipërisë, i sa po ndikon në situatën edhe mrenda aleancës për shqiptarët, por edhe mesin e shqiptarëve të Maqedonisë. Sepse nëse kjo përfundon, krejt ky rivalitet përfundon në diskutimet deri tanishme që janë bërë, më vjen keq, po mua më duket që deri tani nuk po shoh kështu shumë ideologji politike, koncepte politike, mua më duket më shumë garë midis çarçeve të ndryshme për të zotruar pushtetin, se sa në një garë ideopolitike, që unë nuk mendoj që është kështu. E në këtë drejtim, i kam dy pyetje për ju. Ju vetë, si që thamë, jeni angazhu një kohë gjatë për të rrëzuar BDI-n nga pushteti. Përveç ati aspektit që BDI-a është sinonim për ju opozitarët e përhershëm të BDI-së, si strukture korruptuare, konsumuare, krejtë. Cila është arsyeja që duhet të largohet BDI-a nga pushtetit të shqiptarët në Maqedoni? Se në rëzojnë ato. Jo, s'po flasë a rëzojnë si mundësi. Cile është qëllimi politikë? Pse duhet të rëzohet BDI-a nga pushtetit nga perspektiva ma e gjërë politike? Për fatin e Maqedonijës, shqiptarëve të Maqedonijës, këto po e thëmën. Qëka në në kuptan, kur ju angazhoni, ju thatë që ndryshimi nuk është vetëm figurativ. Ju thatë që ndryshimi duhet tjetë përmbajtësor, esencial. Cili është ndryshimi që e keni kërkuar ju në dërvite edhe që po ju dalën sot me Zotin Taravari? Për shka, si pas jush, Zotin Taravari ka shku të opozita për të arzuar BDI-n, si që thotaj, për shka ju angazhoni për dalur vetë edhe për të arzuar BDI-n? Edhe e dyta, të thot, duke marë për asysh këtë vëmërëot, sot shme, edhe këtë kontekst, ka një përpjekje shpesher të shqiptarët e Maqedonisë që të avojnë LSDM-n edhe VMRO-n në një paralele. Cili është qëndrimi ju për shqiptarët e Maqedonisë, për Maqedonisë, sepse nuk flitet më, nuk po shohun në debatin politik në Maqedonisë, si që ka qenë në kohën e Zotit Gjaferi, Ali Ahmetit, a jeni për federat, konfederat, qëtet unitar, decentralizim, marveshjetorit, këtu nuk shohun në diskutim një cili ju të dalon, asë me Zotin Taravari. Pra, atë që budu me dhënë, nëse po arrim e qartësu, është që këtu, faktor që po ndikojnë nga jashtë. Pra, sepse kur përfshihet drejt për drejt, pavarësisht që lëvizja vetëvendosje nuk merë pjesë në mënyrë drejt për drejt. A mund të ndikojnë në rezultat zgjedhor? Kur përfshihet drejt për drejt, do me dhënë qarqet e afërta me kryeministrin e Kosovës. Dhe me dhonë, vetë këshiltari ti do të merë pjesë në listë, pavarësisht që a do të merë pjesë i lëvizje dhe të vendosja apo jo. Zdijet halasë, a ta punë më prish nesër. Ska gjëja, po ka një tendes drejt për drejt. E dyta, dhe thotë, kjo është e së, për çka angazhoni, për çka ju dalon Zotin Sela ju me Zotin Taravari, në raport të këtyre, se ju kur thoni që Zotin Taravari ka ikë për skenarët vëmërëvës, kur thoni që Zotin Taravari ka ndikim nga Lindja, si që quani ju, nga Turqia, qka ju dalon ju prej ati kur thoni po na që tërson identitetin? Cili ju dalimi ju e Zotin Sela me Zotin Taravari në këtë aspekt? Pse Zotin Taravari për juve sot është problematik se në që drejtim po e qënë aleancën për shqiptarët dhe ju ku doni të shpijani duke qënë që ju njerë jeni larguar nga kreu i aleancët? Pse po doni të riktheni ku po e qënë shqiptarët, do me dhënë si pas jurë, Zotit Taravari, në kuptimin makropolitik. Po pësej që ishte qarë. Unë po të kuptoj prej parë dhe të njëtën pyrje për sërit e një qine. Veç pak, fillimisht, sa është ndikimi? Veç pak, trutëm, Belgit. Nuk më e përfundove sepse të njëtën pyrje e ri për sërit dhe e ri për sërit. Po sa është ndikimi, fillimisht? A bënd përgjigje. Zotit Sela, ju është mangët përfshirjes qarqeve të afërta me qeverinë e Kosovës. O krye misioni, ju nuk dashtë të flisni për këtë gjithë. A më keni pyt? Po, si po e bëni analizën e kretë kontekstit? A më keni pyt? Po,
O po ju pës prandaj. Po mirë pra. Po parashoh cila është skenar të vëmëros. Ore, cila është pyetja? Po. Pyetja është që këto faktorë të jashtëm që po ndikojnë, po, sipas bën flas. Ku po doin ta çojnë edhe aleancën për shqiptar? A bën flas. Nëpërmjet po parashtruat pyetje, po e bëj pyetje. Po mirë, okay. Kjo është pyetja, do thotë. Sepse po ndodhet që pak po e po e ngushtoni për kufizimin e problematikës. Tani, duke e lënë vetëm te skenari VMR-s apo te skenari vetëm i asaj që ju e quni të lindjes. Jo, ne natyrisht që jetojmë në globalizmi është ku diun tema kryesore që po zhvillohet gjatë këtyre viteve. Dhe tendencat për influencë politike edhe të fuqive më globale është evident. Apo. Ne nuk duhet të harrojmë momentin të cilin e ka Ballkani si Ballkan. Lufta në Ukrainë ka ngjallur goxha zhvillime tjera dhe i gjithë Ballkani është i fokusuar dhe faktori ndërkombëtar që të pengoj një tendencë për përhapje të ndonjë konflikti të mundshëm ose të krijojë një situatë pasigurie edhe në Ballkan. Dhe kur flasim për Ballkanin, natyrisht që pik neuralgjike është edhe Maqedonia Veriore. Apo. Vëmëro dhe pëmëneja bën pjesë të ato linja të cilët komunikojnë me këtë segmentin slavo ortodox i cili lidhjen Serbi, Rusi, Vučić, Putin dhe Vëmëro dhe pëmëneja. Një ndër shkaqet e futjes e aleancës në qeveri ishte pikërisht për të kriju një stabilitet në kohën kur Maqedonia ishte shumë në krizë dhe konflikti ishte shumë aktual, sa po kishnis, apo, për t'i dhënë një stabilitet dhe për të penguar influencën e qarqeve të cilët donin të krijojnë destabilizim edhe në Ballkan. E gjithë. Tani, Albin Kurti. Jo, jo. Tani, veç pak nuk e përmenda. Tani Albin Kurti. Albin Kurti. Po, Albin Kurti. Po. Ndikimi Albin Kurtit në zgjedhjet në Maqedoni. Fuqia e thithjes së votës në elektoratin maqedonian. Do t'ia përgjigje. Shef, pyetjen e butë bore. A është involvuar kryeministri i Republikës Kosovë? Në fushat e mos ke pyetje. Në Republikën e Maqedonisë me eksponentët e tij, me Gjoko dhe miqtë e tij, gra e burra, kjo është pyetja. Paralelizma ndërmjet kryeministrit të Kosovës për ndiku politikisht në Maqedoni dhe kryeministrit të Shqipërisë për ndiku një në zhvillimet politike në Maqedoni. Dhe konstatimi im nga kjo lloj logjike e shtruarje së tezës i bie që shqiptarët në Maqedoni janë kavje eksperimentale për nevojat politike, për të tregu se kush është kryeministri më i madh nga këto dy aktorë që për mua të dy janë të mëdhej. Pra, aba, po bëjnë garë se kush është më i madh. Dhe kjo lloj gare, në qoftë se është e vërtetë, që s'ka të bëjë me vërtetën, më tepër është gjëra që plasohen në opinion, nuk i bën mirë shqiptarit, qytetarit shqiptar në Maqedoninë e Veriut. Ngjan më tepër për nevoja për politikës ditore, për nevoja edhe në Kosovë, ndoshta. Apo? Kjo lloj qasje ndaj problemit edhe takimet që i ka bë zoti Kurti, me këto eksponent politik, fotografit të cilët kanë dalë, e gjithë, dhe unë nuk dua ta besoj që do duhet bërë politik ditore me fatin e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Albin Kurti po e bën? Albin Kurti, unë kam pas takim me Albin Kurtin, dhe ai ma ka thënë atë të cilën e tha edhe në paraqitjen që e bëni edhe në Maqedoni, unë du t'jem korrekt. A e ka kështuar se nisën Albin Kurti të apoj shqiptarët e Maqedonisë, bashkë më interesojnë, e këto bërë para dialë në këtë pjetje. A i më ka thënë që Zjadin, vetë vendosja nuk merë pjesë në zjedhe në Maqedoni. Keshmangje këtë pjetje, është. Ma, zoti se, e kim që shku, është antari këshillit dhe përgjithshëm televizis vetë vendosje, ka shprek dëshirë që dale deputet dhe unë s'kam se si t'i them jo. Kjo ka qenë përgjigja dhe unë të til sjarimi dhe unë të til e ka marrë. Zoti se, 10 sekunda. Para pak kohësh ka qenë i qartë takimi i kryeministrit Kosovës me lider të opozitës shqiptarit Maqedonisë, ka 10 ditë. Kuptimi politik është të qartë që kryeministri Kosovës i jep mbështetje opozitës shqiptare. Jo,
deri tani thoni që Zoti Taravari dhe lider të opozitës ka të ngjarë që janë në një skenar të vëmërëvës dhe të lingjës, a në të kuptan kjo si pas, në kuptan si pas logikës, që atëherë që nga dhe kryeministri, po, po, mërë me kamë me duhet. Në vetëdishëm atë pat vetëdishëm. Adhëri pyetje krejt për fond, Zoti Sela. Ju keni qenë dërvite adresa kryesore. Ju a keni trahtu Albin Kurtin, i cilin 2020-ri ishte mjefta këti më fushatën tu. Ju keni qenë... Ju keni fitu në tete dhe pëtet. Mësë bërë pyetje pa lidhje. Ej, kluta mësë më cilëca ti më pyetje pa lidhje. Kluta më bëjka stari. Kluta mësë më cilëca ti më pyetje pa lidhje. Ju ndihmoj në fushatë. Qetëso me vllabe, qetëso pak drejtë. Po zbute pak. Jo, e vën. Urna, bëj pyetje. A e trahtuat Albin Kurtin, i cili u angazhua në fushatë drejt për drejt, për shkak kishit 8 deputet? Jo, unë nuk mendoj, ama tani unë nuk e di. Në të vërtetë që shtrohet pyetje, ndërhyn tjetri, unë nuk e di ku do të përgjigjem. Kjo është debat plus. Unë jam i gatshëm të përgjigjem. Unë po të shqiptar ja shqipnisë të vëshoç. Tu kanë xhallosa me të puza po debat. Onuri, unë du të përgjigjem. Ska më lutem. Pyetja, pyetje më shumë pyetje kemi. Na jep një pyetje më dost. Tu ska dialog, jo vetëm monolog. Po lutem. Kjo interesi publikut atje. Ti ke shumë pyetje dhe merr kohë. Po po më shpejt lutem, biri, më shpejt. Unë kemi gjithë të shpejt në përgjigje si e ti, edhe në folme. Se cili ka mënyrën e... Ose si jam unë kretari aliansës e të kalëzë e këtë që i parti për para. Dëgjom... A e trahtuat Albin Kurtin që e ndimaj fushatën tuaj? Unë Albin Kurtit i kam dalë borgjë sa herë që ka qenë e nevojshme dhe kam vlerësuar. Dhe unë nuk kam bërë asë një hapë për ta dëmtuar imazhin e kryeministrit të Kosovës. Dhe unë nuk e di pse duhet në parashtrohet mu pytja a kam trahtuar unë zotin Kurti. Po vetëm se ka qenë aktiv në fushatën tuaj, prandaj po edhe unë kam qenë aktiv në fushatën e zotit Kurti. A ju ka trahtuar Albin Kurti në fushatën tuaj? A ju ka trahtuar Albin Kurti ju? Tani, për këtë pytje, për këtë përgjigje, merrni nga zotit Kurti. Mirë, unë, pra, njërën përgjigje e mora. Unë i kam dalë borgjit. Njërën përgjigje e mora. Mirë, bra. Tani, ju lutem se kishte nevojë gjë kjo zhurm për përgjigjen që mendoj. Ideja ishte me pyetjen që ma çuhi ti pa lidhje. Po çfarë pa lidhje? Mirë. Merrem ti dush me Maleu edhe pyetje pa lidhje me bun. Po ti nuk i ban çasi pyetje, nuk ka pyetje jo. Sa pyetje jo? Merrem dush me bun. Tani, për ta. E di që ka pyetje jo, ka pyetje të tërkuj. Pyetje pa lidhje se s'është jo. Po vazhdua fjalë më tepër përgjigje. Po s'ke ti ajo. Në qoftë se ke pas një politikan më të zëshëm kundër Ballkanit hapur. Jo vetëm në Maqedoni. Jo vetëm në Maqedoni. Gjithë që i kam nga shikuesit. Kam pyetje nga shikuesit. Prandaj, kam shumë pyetje që nuk kam shumë. Për ta forcu e maltezën që i kam dalë borgjit sa që ka që nevojë. Regjia, pyetjet nga... I kam bërë një pyetje. Këto, lirim, nuk jenë të mijat. Këto e në shikuesit. Edhe ajo tjetra ishte nga qytetarë. Skebe nga qytetarë, ajo pyetje e porosit në është ajo. Edhe e keqe. Ani vansi ja kemi bërë. Edhe të fëndan edhe ty. Okej. Bujar Letaj, a duhet Maqedonia e Veriut të të rishet nga Ballkani i hapur? Pra ndaj thash, të mësi hymë në hak, sepse ka pas shikus... Mirë pra, dëkort. Unë e thash, atër po e vazhdoj unë e përgjigjën. Po. Ja, shumë pyetje, pra ndaj sa më shkurt. Në qovë se ka në një politikan i cili hapur azi ka dalë kunder, Ballkanit hapur, më hapur edhe se Zoti Kurti, unë jam vetëm e i. Dhe gjithë të politikanë të cilët sot i thonë vetës opozit dhe që takohen, janë ato të cilët kanë votuar programin e qeverisë Maqedonisë së Veriut për Ballkanin e hapur edhe në qeverisin e 2020-ës
edhe në 2022-shës, kur Alternativa u bë pjesë e qeverisë, kam votu Ballkanin e hapur, dhe unë si deputet kam dalë në foltore dhe kam thënë, kini kujdes se çfarë votoni. E gjithë. Kështu që, mendoj që unë kam fol gjëre gjatë për Ballkanin e hapur, dhe mendoj që, po, duhet të tërhiqet nga Ballkani. Gzem Sallau, çfarë ndjenje është me i tratu votuesit të partisë së tij të shkrirë në Partinë e Njeriut që dikur e quan të tratare kriminal? Për çfarë ka fjalën? Çfarë ndjenje është me i tratu votuesit të partisë së tij të shkrirë në Partinë e Njeriut që dikur i quan të tratare kriminal? Kush kënd ka tradhtu, kush i tradhton? S'ka me kuptim pyetja, të lutem vetë kalo më poshtë. Asnjë pyetje të padrejtë. Vazhdo më poshtë. Kush ka tradhtu cin? S'marr vesh. Mirë. Bërni cidit. Unë në çdo intervistë shon dhe kritikon opozitën. As edhe një fjalë për BDI-n, që kur e ndryshoi qasjen dhe pse? A ishte kështu sonde? Atë përgjigjë më në vështum. Hajë se jo, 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 jo. Që të përgjigjë kam, e kam zjatin selën, sër. Dë gjëmë jam shumë ndërë të bashkë, të cilën problemi për çka. Janë përgjigje për mua, Ermal. Po. E para po ju përgjigjëm të dy pyetjeve. Alianca për Shqiptarët me statut është partia autonome më vetësishme dhe nuk është korporat partish politike. Dhe unë sot e kësaj dite mbaj qëndrimin që Alianca për Shqiptarët duhet shkoj vete në zgjedhje me parimet, me idenë, me kauzat që ka Alianca për Shqiptarët, të cilët më herët bëhet pyetje, unë nuk jam akoma kryetari i Aliancës për Shqiptarët, ka një kryetar tjetër i cili duhet të zhvilloj kauzat. Kur unë kam qenë kryetari i Aliancës për Shqiptarët, ka pas kauzë. Ka pas edhe ide, edhe për federalizma, edhe ide tjera të cilët janë shtjelluar, janë debatuar goxha gjatë në për debatet televizive. Foto 16, ju lutëm, regjia, pyetje tjetër. Shumë më shkurt, ju lutëm, zëri Sela. Urdhoni. Pse gjithë jetën e luftove Alea Metin, në fund për Alea Metin ja ktheve shpinën doktor Arben Taravarit, Lirim Kryziu? Kjo është, nuk është e vërtet, është pjesë e propagandës që zhvillohet kundër me. E para punës, unë gjithë jetën kam luftuar që t'i bëj dinjitos barabartë shqiptarët dhe nuk kam luftuar kundër një eksponentit veçantë shqiptarë. Nga ana tjetër, unë nuk i kam kthyer shpinën doktor Arben Taravarit. Doktor Arben Taravari ka kthyer shpinën Aleancës për Shqiptarët dhe mundohet ta tregtoj në qarqe tjera partish politike, të cilët nga e kaluara vazhdimisht na kanë tradhtuar dhe kur nuk kanë qëndruar bet zotimeve të cilët e kemi marrë ndaj njëri tjetrit. Dani Beluri, pse tradhtove doktorin që çrroi nga raja në parlament? Përshëndetje nga Kumanova. E para punës nuk ka të bëj, unë kam qenë i shtruar në repartin e neurokirurgjisë dhe pastaj jam trajtuar në spitalin, në repartin e neurokirurgjisë në Tetov, janë doktor tjera ata të cilët janë kujdesur aty, por disi, kjo puna e 27 prillit me keqardje po e themi bie që i kam hymë borgjë shqiptare, se ka plot nga ato. Nuk ja kam kthyer shpinën kërkujt dhe thash, është ai që ka kthyer shpinën Aleancës për Shqiptar. Adrian Demiri, a do dal Bartës listën në Strug në koalicionin me BDI-n? Adrian Demiri ka qenë aktivist i Aleancës për Shqiptarët dhe është akoma, i njoh si emër, në qoftë se është i njëjti, dhe besoj e ka informatën në mbledhjen e fundit, takimin e fundit që kam pas me kryetarët e degëve, dhe unë ju kam thënë qartë dhe zësh, mos më llogaritni për deputet, qoftë në koalicion me BDI-n, qoftë në koalicion me opozitën, në qoftë se ndaj mendjen që Aleanca shkoi vetë, unë dal deputet aty ku është më keq Aleanca për Shqiptarë. Vazhdojmë. Besfort Hoti, pse nuk bën këta bashkë një parti e të fitojnë zgjedhjet, a ka mundësi vetëm një herë të mos mendojnë karrigën e pushtetit, por të mirën e shqiptarëve? A kaq e vështirë është? Dëgjoni, nuk mund marrin përgjigje të shkurtra disa pyetje të cilat bëhen. Sepse fundamentale pyetja e dytë, jo, aty më e fokusin. Pyetja e dytë përpara s'ka universal, është filozofi koti. Filozofi pyetjen e dytë, lexoje, të lutem. Asociacioni. A ti largo pak, the kamerën atje, lexoj me zatash. A ka mundësi të përgjigjesh? Lexoj me zat, lutem. Se kujt duhet të përgjigjesh? Pyetja e dytë në rëndësi. I përgjigjem shikuesve. Edhe kësaj, nuk i përfundojmë sonte debatuesin, po ju kthi përgjigjet e shikuesve nga ato pyetje që janë përzgjedhur nga regjia. Dëgjoni. Ne u ngalen më shumë pse nuk bëhem bashkë
një parti e të fitojnë zgjedhjet. Pra, e para njërë nga e kaluara, sepse e kaluara na bën vigjilent që mos bëjmë gabimet e ardhme. Në të kaluaren, unë i kam bërë bashk dhe kam arritur rezultat dhe unë ju thash që momenti që flasim unë kam një varreshje në fuqi që i morë 4 deputet dhe për sëri shkoj dhe përforcoj akoma më tepër atë që kushtimisht thënë duhesh ka ta luftojmë për ta sjellë ndryshimin e. Janë momente goxha të rëndësishme. Mu bëhet edhe një pyetje cila do të jetë qasja jon pas zgjedhjeve pak më herët apo jo. A do kurzohemi ne nga ndonjë nga VMRO që do i fitohet? Jo, do ndodhe e kundërt. Alianca për Shqiptarët duhet dalë të zgjedhë të fitojë zgjedhjet dhe të kurzojë formimin e qeverisë përpara se të krijohet qeveria të bëhen ndryshimet kushtetuese. Në qoftë se zbëhen ndryshimet kushtetuese, mos ketë formim qeverie derisa të bëhen të njëjtat si elementi bazë dhe kryesor i cili do ta përfundoj 16 vot që do ta hap rrugën drejt 1 minutë drejt BE-s. Lëvizjet që po bëhen edhe ideja për kandidat president shqiptar. Ej, duhet kuptohet nga opinioni. Qëllimi është që në qofë se VMRO-ja i fiton zgjedhjet dhe me presidentin në raundin e parë, se mos harroni se fillimisht janë zgjedhjet presidenciale, pastaj janë parlamentare, VMRO-ja krijon diferencën e madhe ndaj LSDM-s. Me këta nuk duhet keq kuptohen që po bëj tifon e njërës ose tjetrës, por po bëj tifën e balancit ndërmjet subjekteve politike maqedonase, se vetëm këtë formë merë formë platformat dhe idet e subjekteve politike shqiptare. A ka mundësi me ndodhë një zernic? Kur diferenca do jetë e madhe në raundin e parë presidencialeve, çdo numër që do e ketë VMRO-ja në presidenciale rritët për 5, për pas 2 javësh në zgjedhjet parlamentare. Dhe kjo mund krijojë situatë që VMRO-ja t'i kthehet edhe 60-tit t'i afrohet dhe çfarë ndryshimi ke sjell. Kohën e Nikola Gruevskit viti 2011-2012 kujtohet që veti kishte 61 deputet. Dëstoni, a ka mundësi me ndodh një zajednist asociacioni komunave me shumicë shqiptare në Maqedoninë e Veriut? A ka mundësi me ndodh një zajednic asociacioni komunave me shumicë shqiptare në Maqedoninë e Veriut? Nuk i ka të njëjtat specifika Maqedonia e Veriut. A ka kërkes nga Kosova që të krijohet ky asociacion? Dëgjo, në qofë se ka kërkes nga ndonjë vend tjetër, unë nuk mendoj që ne duhet veprojmë si mbas urdrave, të cilët do duhet na vinë atje, rreth organizimit teritorial të Maqedonisë mund të ketë plot forma tjera, por nuk është zajednica ajo që duhet. A partneri, partneri ju aktual në qeveri, në parti, marrëveshjen e fundit që thek, vlen deri fund të këtij mandatit, alternativa e zotit Gashi, a e dini se zyrtarisht ka kërkuar që në Republikën e Maqedonisë, ku jetojmë ne dy, të bëhet zajednica apo asociacioni e komunave shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut? E di që e ka kërkuar me kërkesë të në falë të militantave të vetëvendosjes. E ka kërkuar sa po doli për qeverie për t'i dhënë rëndësi vetën dhe unë të një se kuptoj, Luri, pse ka shumë e përmen këtë subjekt politik që është inexistent. Nderin bën, i bën. Është inexistent. Në plot kuptimin e fjalës. Pse dim, votat e përcaktojë. I kena pyt shikust për rezultatin e zgjedhjeve, sondazhin lutëm. Kush do t'i fitoj zgjedhjet në mesin e shqiptarve në Maqedoni? 3359 vota. Alianca për Shqiptarët 61%, BDI 34%, Besa 2%, Lidhja Evropiane për Ndryshim 3%. Kush është Alianca këtu? Këtu diskutimi është. A bën një koment? Po. Dhe këtë parti me 61% për krahje, ti e kontrabandon të Lëvizja Besa me 2% për krahje dhe të Lidhja Evropiane për Ndryshim, ku është edhe Izet Mexhiti dhe Alternativa, me 5% për krah. Ka një gabim radhiqe. Në vetë fjales Alianca është gabu. Në vetë fjales Alianca për Shqiptarët. Sondazhi real do duhet të ishte. Edhe ka me qenë, mamjen për fjale, dhe komentojmë tu nëse kemi shëndet. Bërdinja desi, 61, dhe krejt të tjera së në bon 20, të Shqiptarët, ma e menë. Dhe tani, me këto përkrahje e kontrabandon këtë diçka shumë e vogël dhe akoma nuk i ke
as ofertën, dhe nga 8 deputet, tendencat janë që të shëndrojsh në 3-4, unë mendoj që është shumë e qartë se çfarë është duke ndodhur. Zotë Rizela, falemderit shumë që kemë dhe batë pjesë. Falemderit që rrimë, falemderit shumë. Sa ke la shumë pak me folë, nësë ke la me folë fare. Unë e s'kom lona s'kallumë. Për edhe pyqës sa ke la të bëshë, lere që s'kemi folë, edhe pyqës s'ke la mund të bëshë. Ishte shumë i shkatë nuk ju, lejoj. Pa e bëndë të plisë. Ishte shumë i shkatë. Falemderit, Bel. Miqdashur, ky është emisioni Debat Plus për sonte. Ne takohemi nesër në ora 20:30. Mirë mbetshi e miru takofshim. Debat Plus mundësohet nga Automita, Ozon Hair, Pavin Cafe, Albi Mall, Prishtina Ticket dhe Park Hill. Nëse jetë të këshyrë me blik herë të ri, pës pëta qëtë për pak, këshyrë që të reklam. Kështu do këtë njëri që qefin e sotit nuk ke lem për nesër. E kështu do këtë mundësia që qefin e sotit nuk të ashtyn për nesër. Kësti kredis 35% me ujtë për 6 vjetë. Dacia Stepway automatik veç 174 € në muaj. Pjesa tjetër pas 6 viteve. Qefin e sotit mos e le për nesër. BKT Automita. Për ta shpjegoj për prit? Për du me dit, kur gjomo? Sa ke bomre kështu? E që shpeshini, gjdo foto që e kompostu, mu ka dasht me pre e rotulu, që kryt pa flok, mos me mu dalu. Në hale i shqecum, shkë.